Për ty një sajes, në dzevesh dhe del nga vedja. Unë e kumë injuru totalisht. Po unë për të spikoj, nuk ka vëmëndje këtu se po të regoj një gjë shumë negative. Këtova, që po se janë për... I thash pësime, unë po vitë një mojë e të bëjë dhe ti më kryove mu gjithë. Edhe kë, Albi. Po lumë kë gjë. Albi do të shojmë një susilin. Po bën ai çështë mund ta fusin loj brat, po të Albin na ikin e një nga ne. Paska një nisë se zonë falë, të shofim një së shëpër. Qëra? Një planë. E po? Për dy ditët e fundit. Po po me Ledion? Do flasim. Albi do flasim. Do hapi gojnë? Kuj, ndaj ndë njërit? Do flasim, në që të zonë do flasim. Po që të gjithë flasit, dhe shpëtoj e shtu e që do flasit. Po që u ktheve, a një më bapshëm. E pra. A i le flasit, dhe qao. Ka që dhe ikën këtë drutë. Ka të dhe dedoj së ka folë kur, së ka po prejtë me folë. Po ti ti rish me ampula nga mrapa nuk ka për të folë do të mënë, se s'plet do të se ka blokume, po. E mora e qita, ja bora. Nuk është ajo me, jo, po... Ta një e mrau do në nëzirë në nëpër nominime, ka që pari. Po edhe që pas e zdo në nëzirë për nëmanë. Vemi me njëri tjetën. Po s'ka me njëri. Ti është në nëzirë, ma pa ata në nëzirë në e një nuk vëjru. Ata janë shumë krasimisht me në. Jo, ne s'ka rëndësi, ato që një dali nga ata me ne, ikën. Po dhe. Po ne nuk do merim me këtë punë, se s'flasun për këto, po se nëse kemi prajmi, s'kemi rëndësi. Nesër, se kemi nesër. Qa po ta njën për nëmimin të salin? Jo, iq. Nuk e kemi nesër. Qa është nesër? E prajmë. Ata e bon. Ata e bon plani. Kosh? E bon plani të në tavolinë, për skanëci, flasim për gjera tjera. Ata e shef vetë kur që ka për t'i pa. Ga se relaxi kema. Pa dhe, ore, unë dhe me dalë, unë e kam shumë. Si me ne, si me dalë mund të duja dhe.